masa, masa de madre. Es la masa que a mí me gusta más. Masa, masa de madre. Tiene su vida y quiere vivir en paz. Hay que tener cuidado, tienes que guardarla. Hay que tener cuidado. Și fi simpatică. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Angela edhe sot it's her birthday. It's her birthday. I must spend my money. It's my birthday. It's my birthday. I must spend my money. Ka diell, unë bëjmë 28 vjeç. Nëse këto janë detaje të vogla, fare 28 vjetëve si sot mami ime po buante që të nxjerr një yll si unë, por më në fund ai ylli sot shikoni si është bërë. Është bërë hen, është bërë diell. Lere, një shumë herët në mëngjes kam pirë kafe dhe delirio. Si të delirio në shqip? Buri, si po ndihesh? Si harova telefonin në makinë. Ne, se pas ka kërri. Telefonin privat apo të punës? Privat. Era në zile. E për ti si u zjove sot në mëngjes? Unë sot u zjova very happy. Me që zile po të them? Me atë të punës. Ah, okej. Okay. Se pas zemra. Si jam budal zemra. Jo, se... jo. E dhe përveç gjithë të tjerave, po filmojme dhe me vlog kamera në re. Because I got it. I needed it, I got it. It's my new vlog kamera. U ben 2 muaj nërës pa vlog kamera, nuk durova do të me. Edhe dje, vajta. Edhe, më tha buri, jemi qemi këtu mere të rend, më tha. Mere më tha të rend, se në morën në telefonin në than që eri vjetra, nuk rrugull, që, është mirë, nuk asem problem. Po, neve jemi këtu 115.000 veta që e pam që ka problem, që se erë që filmoj del keq. Nëjse, mere tha të rend aty, ma, luaj me punën të ndër nuset, në tha gru, mere aty të rend, nuk dua të shof me të mërzitur. E morën vajtëm në shpi hapu me të vjetrën, më duket që ishte rrugulluar. E, po, kështu. Ska gale, majmë rezervë. Ku po shkam burë për kafe? Ku do në t'ikim? A më the që do më qëras është pas t'i qotë o sot që kam dit lindje? E the vetë? E thash vetë. Don't... He? Like my life. E ndërkot data sot 10. 10 Mars. Jo, vërtet. Dit e dit lindje si me. Dhe është që nëjmë si fest komptarë në Shqipëri. Ah, se kisha menduar. E po që do festojmë? Buda lalekon. You belong to me. Na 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 na. Kënga e kujt është kjo? Kënga e poezist madhe. Buri do na marr pasti çoti. Unë si princesha e kësaj dite nuk më shikon pritni. Unë si princesha e kësaj dite, si principjeshka që jam origjinale, do ri këtu, kembi kemp, kryq kështu, e do pres pasti çotit të mia të vinë. Po hap një burë atë edhe po më shef që po flas te kamera. E po hap atë te dyqanit e vet e po më shef, është kështu. Çfarë tjetër do ju thosha? Kapela nuk është stil sot. Jo, not at all. That's why. Hop, e do mendoj njerëzit kjo që ka veshur kapele fasha e këndo jetë. Kujt i shkon mendja që unë do i kem flokët e palar, asë në rrje. It's here. A, ah, që mburi ka mund, ja. Pasti qosti, kri. Shia jetës, e? Kjo është mënyra me mirë që të vesosh ditë lindjen. Të zjoj që buri të qaj të hash të pish gjerat që donë. Tani po ma futje një 500 euro shën bal, nuk e se them jo, po. Tani po pozicionojmë kamerën edhe do bëjmë se kur hecim edhe ikim të bari. Se jeni skena, janë skena që nuk keni pa fare këto. Edhe duhet i bëjmë që të mbushet video që mos tani. Të duket. E ik nga ana jote ti. E po ti ja ishë ande. Gjas me pa mend, ishë ande i una. Po, okay. 1, 2, 3. Po, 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 po. Si filma Hollywoodi. Ja tani do bëjmë se kur popim kafen edhe do sistemoj una kamerën. E tani po hymë në... E po lemo për i nga face cam! Tempo marrë kamerën edhe pas taj... Gjurën brenda... Po që, përveç se kam ditë lindje, kam të lajë shkallën e balatet, co? Kam blante jo... Sa për vitën e javës të kaluar, nuk e postova sepse... Nuk ndihesh më mirë. Me gjërat që ndodhën në Greqi, isha në një fazë mendimesh të thellash, në një fazë që nuk mund të hapja kamerën e të qeshe, të bëja shaka, e në përgjithësi ku nuk mundem të bëj këtë gjë, preferoj mos bëj fare video se sa të transmetoj diçka që unë nuk dua të transmetoj. Edhe kjo punë e kamerës dihet që reflektovi te Angela brenda vetes time. No.
shkalla u bë, edhe do ribet bas një, dy, java e tret e kam una. Më mirë të shënoj që mos i haroj. Shkalla. Sa po më rriti? Pa. Fiksi, shalom që ka brenda. E pat që hyri në pun, kjo kateri i shini. Eshtë kështu, kjut. Brenda ka... Ai paci! Unë i paqis të Pixit i kam blerë vetë. Kam disa vite që bashkëpunoj me Pixin, po në asnjë PR box nuk kishte i paqis deri sot, edhe i desha shumë edhe i kisha blerë, sepse janë edhe ekonomike. Shumë sa kam brenda janë më ekonomike, se sa të blesh ato që janë një nga një, ato të dalën më shtrenjtë. Edhe më kanë dërguar i paqis. Instantly nourishing this flower infused by Hydrogel patches work to rejuvenate. Rejuvenate. Lopi dita ka që bukur me duratka. Ben vap si kur është behar. Erdi pranvera and I'm so like so really happy. Do pastru pak edhe këtu gjithë pozicionin e make-upit. E vetë një gjë që më prish pun këtu, është ke pasyra që duat të ndroj me të zben. Nuk më pëlqen fare, thjesht këta kam për momentin, duhet të gjej një gold që të shkoj me këta. Oh my god, I'm so beautiful! Oh my god! Ndërko, më ka dalë kjo këtu, që nuk është puqër. Okej, okay, është, nuk e di si quhet në shqip fjala, psihosomatika. Le të ma shkruaj dikush poshtë në komentet, po din edhe greqisht e shqip të flas, jo si una. Janë stresim, angthimi ishte shumë keq javën e kaluar, tani duket sikur është një shem puqër apo ti çka herë që isha në mendime dhe në diskutime dhe më fryeshe dhe më skuqeshe dhe më diqte. Po, nice, I'm living my best life. Plus shumë deshit foton e këtit sprejtit që ju tregova që mora në Primark, e sprucon jastekët edhe flenë më rehat, beje një screenshot njerës. Sleep Body and Pillow Spray. Do lej pak edhe këtë gjamin e banjos. Jam duke parë gjithkohon kamerën se duhet ta kuptoj. Është hera e parë që po filmoj me këtë, më duket erdhi buri. Milo, babi ka sjell tort për mua. Tantiaguri, ame. Lëm si bëjmë edhe një herë, 1 2 3. Tantiaguri, ame. Tantiaguri, ame. Roz. Grazie, buri. Ai, che marte tartufo. That's so beautiful. Cute. Ed è sheroz. Siamo princeshat. Që mu s'kam fare lidhje me ato po në ishe. Sot është dita ime, so I'm the princess of this house. It's so beautiful, duhet ta fosëm në frigo në base. Po nuk e hangu Milo për para. Pa e fosëm në frigo. A vabe, boshesh, frigori për një. Ti që ta heqëm fare nga kutia, burë, që s'na duhet fare kutia? A vash, nëzë? Lumë që nduar, grazie mille për respektin, se kjo është respekt! Po mendoja, ti kim të greku sonde? Se sa te kinezi. Dhe në ti më tajmë në taverna greke? E. Jo, së të mungon Greqia. Më mungon, re. E, tërë i kim të Grekia. Grekia? Grekia, mu. E do paguaj me evro? Me evro, lefta, lefta. Po që punimi im si arkitekt. Rëndësi ka të zemra një rrë. Ha, lumë goja. I kullu tani, se do vi di qka. Po, po, e di qa do vi, e di. E di, se nuk të bëjmë falso si kur nuk e dim. E dim, të gjithë e dim, unë ti e dim. Po mund tjetë ajo që nuk pret. Jo, mund tjetë ajo që pret, po nuk do jetë ajo që do presësh. E do jetë i di qka që nuk e prisje. Nuk kemi ta jo faza që bëjmë surpriza njëri tjetër. Dhe me thënë, e di qërë është, e kërkova vetë. Ka e di dishtë të më blinte një qantë. Se e keni veri që më pëlqejnë qantat ato luxury, ato më të shtrentat, markat. Ja, ato. E dhe sa kushtoni më thënë një qmim, i thënë është e di qërë. E më blinte të
është edhe më e lirë, shumë e lirë se sa ajo çanta, edhe më duhet më shumë se çanta kam plot, s'kisha nevojë për një tjetër. Edhe është ajo, edhe këtë burin na ka shkruar të letër. E sa romantik. Kam kriju edhe kamerë. Ah, shikoni. Para se ta shikoni videon, do desha shumë të më komentoni çfarë mendoni ju që është këtu brenda. Po, jo. A, jo, nuk ishte ajo, është... Qërë me ndoni për është? Po, jo, bashkërem! Kështu që me ndojni një sekundë, bëni një pauzë dhe shkura një poshtë... A shë dhe të një jetë e disho. Tada, skartjamo! No, edhe në gjyre është fantastike! Gjyre të disho të... Po, flasëm për Dyson e rap! E kanë të gjithë? Influencera, jo influencera, e kanë akoma e këmëshiet e mija, edhe unë si influencer e famshme, me fam botërori që kam nuk e kisha. E, edhe ta një kam, grace, buri. E, grace, vjeni të ta pustullem. Shumë e rendre. Midlir. Do të provoj sot, okej, prandaj më shkonim shu sot, se duat të hytë lajme dhe shofëm si do i bëjt vlogët. Kam parë të gjitha tutorialet e mundshme në TikTok edhe në gjitho vend tjetër. Të gjithon që është fantastike, shpresoj tjetë fantastike, që gjitha të leke mos jetë fantastike, dhe me thënë, Klaj dëshiti një veshkë, që pa vlerë. Se kur do e marrë shpreve, të merë. Po, ata e di që i merë aty. E, babe, shipe, lux, lux, mega lux! Grazie, buri, të doa fort, grazie! Një ora e madhe, dhe provojmë. Do ve biles dhe kronometer në telefon, që të shukoj sa shpet do mi thajtë, se do fillon me opcionin një etharjes të flokve. Hair lotion nga Ada Herbs. Bejemi që të do një flokve, mjafton një erë, ti protect, do me thënë protect, si. Nejse, e kuptuat. E ve në flok para se t'i thaj, para se t'i stiloj, para se të ve nëzirëci si për flokut, edhe mbrojn, edhe nuk i djegëm, këshu që ja po mundësi në vash-vash të rriten, mos bjim t'i jenë se më shumë flok, e dini qërë, më duke që nuk duat të dalë tani. Po t'i ishte bëjmë gati e të hajmë dhe qëka në shpi, nuk duat të gatuaj, po të marrë në të hajmë pak sushi në shpi për shembu. Nuk e di, po ka njërës të tjera t'u jasi unë që e duan shumë shpin e tyre edhe i pëlqen shumë koha që kalojnë në shpi. Klajti më tha, jo, pa i dhe dalëm, halesh, njërës, unë kalojnë më bukur në shtëpin time, nuk e di si ta sjaroj, këshu jam lindur. Që gjithmonë kam patur këte gje, edhe kur isha adoleshente apo në moshën që dilja me shëqerin, preferonim që ishëm këshu si shëqerit e gjitha të mblidhen shim në shpia njëra tjetrës. E të luanim prap lojra, me letra, të pim një gotë verë. Edhe këshu jam akoma i sot. Motra ime për shumë lëshë e kunder ta fare nga unë i pëlqen shumë e dala. Nuk e di si ka mundësi që nga ka beri njëti për indër. Kam vetëm 4% bateri. E këtu të bëjmë kronometer. E do shukëm sa kodo që të thëmë flokët. Unë kam shumë flokë e në përgjithsi shumë orë duke i tharë. E kjo që më bezdis. Pasta jam lodhër. Nuk duhet të mere me dhe të stilizoj. Po e filloj. Edhe fillojmë. Të bëj stop edhe këte. 3 minuta, 4 minuta. Jo, janë thuaj se të thara. E floka shi but. Më duke që e rëti buri. Who is here? Who is here? Erde. Prit shof qaj e bergjo. A. Këtë dyshi si për gjunaf ngelli të dyshi. Ishë krejti. Mora tetën. Ku e këtë jetëra? Mora tetën. Mora tetën. Te saloni apo te edhe majgjumit? Te edhe majgjumit. A. E gjete të zezë. Bravissimo, buri! Shumë të bukura! 82, është mosha. është mosha që ndjej brenda shpirti tim, 82. Kemi të lumbacka. Të lumbackat më shumë i deshim, ndesha të bëj një rilë në mëngjes, po iku tani mëngjesi, këshu që të bëjmë një ide tjetër, nuk ka asnjë problem, kam një ide tjetër barabartë shumë të bukur, që nuk kam bërë asnjë për ditë lindjen ti me një rilë një ditë shka, e t'ju them të drejtën dua. Dua edhe të mbaj të kuruar Instagramin, dua edhe unë ta kem kujtim për veten, edhe prit buri, hajde këtu të... Hajde këtu. Janë shumë të mëdhaja. Leri pak, leri. Desha të them faleminderit që bëre ditën speciale. Edhe unë. Shiko sa të butua mi kam bërë flokët Dysoni. Preki? Preki? Preku? Preku? Ja vlente, zemra. Ja vlente një veshka! Tutorialet thonjë që do fillojnë me ajer të ngrot, pas taj do e mbajmë 10 sekonda të ajeri i ftot, e pas taj do e lem. Digjoni tani, për e par e mire është, e qafë.
E dyta, gjetëm e dyta edhe doli gjo shumë e bukur. I've got this, I'm gonna perfectionalize it. Nuk jam mirë sot, e shikoni, anglisht e ime sot ishte që ishte gjithmonë excelente, po sot njërë e pas kam qarë fare. Të theme diçka tjetër, e gjitha kjo nuk është flexin nga tol, nuk i duhet asë njeriut një Dyson i ri, është produkt luksi, po një njeri ka mundësime dhe ka qëjtën ta marë e merë. Thjesht po ju tregoj dhuratën time, po ju tregoj lumturin time për këta dhuratë, sepse për mua është e tepër, të shkim ka dhuratat më të mdaja që ka marë në përgjithësi. Just saying. Ka dalë edhe vlogu Eleanës, kështu që dalujemi duke djekur motrën. Kemi një vlog të ri. Ja, su teze. Kronja pola, gapi. E fharisto thia mu. E një qim të besh. Do provoj një gjel që më ka arritur, nuk do ja të tregoj, sepse më ka arritur për bashkëpunim. Por kjo do jetë java e provës, që të shof po do më pëlqej, e pastaj po do jetë i mirë, pa tjetër do ja të tregoj, sepse kjo e bra u gjel, premton shumë gjëra të mira. Uri vajti, porositi, e mori, u këthy, e sushi. Unë jam akoma këshu. Kure stras. Ja? Stras. Si sirenë dukesh. Si sirenë që ka ba flokët me darzo. Videot e motrës e mija akoma vazhdojnë. I kam këtu shoqëri me mua. Sushi, naj. Mi shumë këpa ngrenë sushi, e? Nuk morëm shumë njerës, morëm pak, sepse barabar sushi e shushim i rrenë për stomakun, ta dini. O, e shumë mirë. Supozoj që një outfit i thjesht, thjesht me që kam këta, e nuk e kam veshur, edhe është fancy, po mendoj të vesh këta gjaketën sipër, e pantalona poshtë, barabart një rili shpejt është edhe, I like it. Kjo është outfit i 28 vjeçares, kjo është outfit i jes telefantastik, telefantastik. E bërë më rilin, kemi bërë super umuj këtu, duket buri, rëmuja. E, jo shumë, nuk e perceptoj njerëzit. Nice. Ta bëjmë tortën tani, dhe ma këndosh. Happy. E, pas, se kemi ndezur e. Prita ta marit e janën të më bëj, me mamin. Nuk ma ngrejn, sat. Ketullën. Ti thila na mu të rabudhisit e nazviso të kerakim. Nazviso të kerakim, të ju mërë të koricekim. Urime për ty. E një qitë, e një qitë. A më kini të kjerë me kerakim. Me qaj ke marë brenda? E shumë e mirë, ashtë provoje. Qaj kokën atë. Ashtë e fortre. E, po tjetë. Ashtë polisterolo, po! Ashtë polisterolo, po! Po gjithë të jeta, nuk e kam ba atër dasmësh. Po të ashtë edhe unë pse ka marrë ka që të madhe. Mami, falemderit që para 28 vjetë mësolle në këta botë, me shumë dhimbje edhe me sakrifica. E po, kje e kistrafik se alla tani shife që julli? Që me kje punuar të mua, para 28 vjetës. Mirë mëngjes njerës, mirë mëngjes. Kemi e burin braba që po vazhdojnë për në bënë koncerte. Në kjo face cream të përdorë. Bajë një mend këta situationin këtu. Buri im nuk do mplaket kur, sepse bënë këta i gje. Pra ndaj mos më pëjës një kur të shkoj 20, 50, 60 ka bërë boto. Jo, ja. Nuk bajë botox, pëse nuk i djetë. E, di. Kështë që po bërë, po i përgatis që gjasme nuk është botoxi, që tam qefëm të themi jo, së kemi bërë azete fytyra jo, ne? Jo. Shikoni sa volum kam bajtur flokët kanë re. Pasi duhet të filloj të përdorë bikutina me atë. Buri duhet të shkojm te kinezi. Se? Të kanë ngelur pantallonat pa i shkurtuar edhe po i mban në makinë. Po. E do vjer diell atyre pantallonave, edhe do bëjmë nga gri. Super gri. Gri e hapur. Kemi marrëm edhe jorganin në lavanderi, e? Kemi prapë gjaket me gjepat të mbyllura. Kështu që nuk mund t'i përdorë, kështu që tani shuem. Si për e di gjoj një si një zhurma? E di gjojnë, si për griset kështu? A të mbasë është e vjetër. Shpresoj që është... A, jo, u grisë e gjitha. Dhe pëse nuk i grisë akull gjepat? Ja, u grisë kjo. E, po jo, nuk është normale që ndodhi kjo gjekla. Kam grisur një mi una. Mami, të lutem, hajde të më qepës pak të gjepat. Kam edhe një palto që duhet qepër nga brenda. Kam e një palto që mungojnë kopsat, mami të lutem shumë. I love you so very much. Hajde ndihmon gocën tënde të lutem. Atë po pres ketën të mi shkurtoj pantallonat, çka po çka te kinezi. Po, keta do vim pas 3 muajve. Ëh. Tash hap dera atit. Po hejt se na i tjetrin me derën e fugonit hapur mbrapa. E lartë. Sa i kishim ne të lavanderia jo në buri? Sa e kishim larin banment të jorganit? 18, 16.
Ti su ato që janë me pupla brenda, pero? Ato ishin me të shtrejtë. Me të shtrejtë, se 16 e pagova unë. Mundova ta like të i organin gredini që mbajmë aty në salon, nuk ka ishte bërë shumë pis, nuk mbajshe me, po ma shpifte e jetën. E thash po e fuz vetë lavatrice, po nuk në dzente të lavatrice ime. Kishte dhe ca njolla për çokolate të ngrot, që a i kishte bërë Klajdi ato njollat. Thash hajde qoja ty të ta lajta mam. E nuk do e përdorëm atani, edhe nuk bena që ftot, edhe nuk ishte që në fillim për të përdorur ati aji si produkt. 23 grad në orën 10 mëngjesit. What is going on? Vendi imi preferuar të përdorurat. Një koment më arriti që thaj që unë e bëj skip ata pjesë të tjera, më thotë që doni ta shikoni, kështu që shumica fiton e do e shikoni. Gjeti më këte palton, është e gjitha kashmir edhe lana. E gjitha, në gjyrë blu edhe është akoma me etiket. Edhe shumë prerje e bukur. Të rje madhe, në dëlesh. Këte du të marrë. Do në të marrësh? Në të marrë se barabar... Më të hapësh edhe gati, eh? Shumë e bukur edhe për gati. Të pjesëm sa e kanë. Eh? Të pjesëm sa e kanë njërë. Po. Ta marrë këta njërës. Më pëlqen si zbukurim shpije, më pëlqen edhe ngjyra që është këshu neutrale. Alo, kësh është pleqëria, is calling me. Oh, goodbye, thank you. I don't wanna come. Po kjo, is this a mood though? Është numri me thot laboracion artigiana. Nice. Thjesht, u drejqin dhe veshësh? Ba të shikone këtu? Po kjo këtu për shtëpin? Buri im po qeshte më të madhe, shpresoj që ka dhe një të shmim të mirë. Ja, si ndihemi. Ka që keq të trajtoj o buri. Unë vi për vete, buri i gjenë. A gëzosh o buri. Tirin aty, tu mbaj gjia, tak, aty syri. Kla, të rastisi që të doli një para e bukur, kaj, se erët e tjera i ka marun. Më doli. Të doli. Erdëm të kjo risparmio kaza. Se më ka thënë Albiona që këtu gjënë gjërat lira, detersive e gjërat shpije. Nuk ka super të shmime, ose aty ku ka super të shmime i kanë marrë të gjitha. Kjo është reparti të gjitha 0.99, edhe ja, këto ja vlenë, plus janë gjërat që më shkojnë mua banjës time. Këto do i marrë për shembull. Rëfsh. Dihet që duar bosh, nuk do dilnim. Gjithë këto ditë, kur jemi me makina në lëvizje, shikojmë zotë, shka ma tregovi Klajdi për djetë parin, që janë me kleçka në goj, fluturojnë dhe shkojnë që të bëjnë fole, më duket fole quhet nido. Nido. Po bëjmë folen e tyre dhe shef pemët e janë të gjitha pemët që kanë folet, që kanë filluar, po bëjmë zotëshkat edhe është hera parë që kanë bërë këtë gjë, edhe nuk e di, më bëri për shtypje. Turo 15.105, se mesi whatsapp. Oho, një cinkë mo, të më ngonë su me muzeu ime, u mërzite su më vetë të ti, u mërzite ti. Tani, tani, me mamë ka tani, do t'jap mami të hasë bukë, do t'alës jasë, oce, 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 cinkë ime, cinkë ime bukur. Trebe pak qërmorëm, qyroti, ka nevoj të themë, ishin të vetë markës e respajt me kaza, e kam shumë brenda, ka edhe të mdaja, 100 co, 2 euro, ja vlej. Mora këto, lam trupin, ishi me 0.99 dhe ngjyra që më pëlqej. Mora këta 0.99 se duat të ve uj me ila qenës me uthull që të laje rubinetat e banjës. I kam prishu pak rubinetat i banjës se po e laje mantikalkare. E dhe ato nuk duhet i lash mantikalkare. Tani nuk rri rrugullojnë, me për pak të mos vazhdojmë gabimin e i bëjmë keq. Që që duhet të bëjt këtu brenda ata dhe ta kem gjithmonë në bajnë gati. Mora këte, prap që lanë ato pjesin e poshme të tëngjereve 0.99. Një të këtil 0.99. Shku projtje të gogull 0.99, shumë të shmimet mira. Mora këte, govatën e bardh. Se kam në bajnë atë të kuqe që mbaj gjarat, mundin të shofë me, po dheri sa të ble mobilin dhe të rrimisht do rrinë aty e do duket, po të përshë mos duket ajo kuqe marrë një të bardhë. Këte kutin e mori Klajdi të mbaj në makinë që të baj katalogjet e punës, pa e qje se plerash. Po ndrojt edhe këtu sistemi plerave, po betë më duket si i Gjermanis, që do i lemi a shpis ka filluar në disa zone, që i lemi a shpis edhe ka lojnë marrë në ditët saktuara. Kokrat që mbajnë nërë të mirë që ove robave, kjo i konfeksionin mi madhë ishte mi lirë se i vogë. Te i vogë lëma një binte 24 euro për kile, dhe që ka e këtil kilogram, dërsa këtu i binte 18 euro, këshu që i javlin të kjo mora këta. Një litrë buzhine, kash. Që i mande? A
Ajo që blevi Klajdi, është kjo marka këtu. Pinjateli butik. Ishte i gjuna ftalesh kashmir aty. Më hej pak e madhe. Ka shumë prej e bukur, I like it. Thjesht kashmir ta dini nuk lajt në dorë. Po e futët kashmir në ujë, ajo do shpërsohet. Edhe nuk ekziston asë në mënyrë që ta kthemi si ç'ishte te situata vetë e mëparshme. Kështu që po blevë diçka kashmir apo gjë të të përdorura, mos e lani me ujë, se mami ime Mirte I lante me ujë të ftohtë me dorë, po prapa ajo është shpërsohet edhe mos zvoglohet dhe do bëhet shumë e ashpër për lëkurën. A, është ngrohtë kjo. U shoh di soja? Si. Më ngjarë un pesë di torta. O, Lushe, pse nuk është tavolinë se ke qëtë mami? Po di pak jasë me mami. Po di pak jasë e kiste djenë. Iste ditë bukur. Artiste. Shkojmë lartë të lëmë kutin e Dysonit. Dhe mbaj, nuk e di, nuk mundem të hedhë. Se mendoj që janë një të nesërme, më kontakton Dysoni për një bashkëpunime me dërgon një të rem, e dim të gjithë që kjo nuk do ndodha se për nesër shprej sa vdes gjithmonë e fundit, mund të dua të shesë. Edhe kur e banë në mirë, e ke kutit edhe të gjitha faturën që I ke blerë, e shite më kollaj, sepse ti ke prova që çdo gjë është rregullt. Po vdes. Mosha 28, Me fizikun tim djetë si kur jam... Të djetë e dy. Edhe zbrita me këto që t'i qënë për shqytje. Këtu ka një mini monopoli, kemi të madhen të anisiduame, këtu ka ca utë se gjera. I qënë të vend, jemi që jemi në shpi, ko të mirë ka, planet të tjera s'kemi, të shofë me pas shqytur dhe një gjatë tjetër nga të që kishin quar. O gru, po me ndoj të bëjmë influencer të lejë punën, që thua ti. Ka I bene. Trim gjithë ditë në bashkë. Andër. E të bëjë konkurencë pastaj. Po presëm të arira dhe jonë që të lejmë atë ndërë këtë jemi ullur para veturës të rejtë Klajdit, sepse kjo do jetë vetura e radhës e këta. Me këta dhe shikoni në gjithë. Ti talësh me mua, po ti asë në kam e zorë dalë pa mua. Shife sa sy që ka të bura ka buri. Shije, faqka të qika si faqka. Mission failed, po vonojshin shumë, tepër, e po ikëm, mjaft, u lodhë. Jemi një orë këtu që po presim. Pa tjetër, si qdo e shtun që respekton veten, si dhe burë, si dhe këto. Do të përshëndosin person që nuk ja di emrin, porositim një dit një pizza, edhe erdi babi në gocës në soli pizza, në I tha Klajdit që goca ime ju ndjek, dënë të jetakoj, kështu që e përshëndesë. Unë përgjithësi më të keni vanë re, nuk e para përdorë sutina. Nuk më pëlqenjë, nuk kam gjoks, nuk më duhet sutinën që të më mbajnë dhe qka, këshu që duhet të lirë, duhet jem rehat në jetën time. A jam tim Frida Nipël? Këto I vesh do njëherë, si të mos kur kam bluzat hapura, një këmish për shambull që të duket vetëm këtu pak anash, ishte tani 15 euro, nuk e di po ishte shumë pak, po ishte materiali super I mirë, duhet të shofë këte. Gjën Të Antonio Paladini Couture. Ta shofëm njërën si qmime? Shukojni këtu qmimet. 187, 192, 172, 220. Do I këthe në mërë të tjera ta një që bashkë të qmim. Wow! More Klajdi një bluzë I veshë në beharë në punë këto, 10 euro, të shkuran 30 euro, për shambull që ishte qmimi I fillestar. Një dronë beharë shpesh, këshu që më mirë tani me 10 euro, se sa të zara kur dalin, që dalin nga 30 e 20. E ta gëtullosh me një moneta? Hap në telefon tutorial. Mi blirë këte gjemë këtu. Këte këtu. Pritë se më duket ishte me zoom po. Edhe ashtë të vend të dera, në vend të me them që të vesh syrin atje të shofësh, kjo është elektronike, ka kamera, kontrolon kush I bje zile, është njëti sistem kamera që kemi barabartë në shpinë tonë, kështu që lidhet me një aplikacion, që e fkishim të vend, të me do shofë. Ja, kjo është pjesa nga jashtë. Ka edhe zile, se ne nuk kemi zile, e berëm gjithin pjantën elektrik, edhe haruam që vjetën e zile. Bë, a që kolla ishte, thjeshe rotulloni nga jashtë e del.
qat, duket jasht. Good morning. Ce po bën? Te kam anas kamerën në karikim. E pe që uqove tani? Nuk ju fola më përparat se dëshim të bëhemi gati shpejt. Se sot themi t'ikëm në Padova. E kemi 2 orë gjysë larg. Por kanë sjellë pikturat e Frida Kahlos. E dini sa shumë e dua Frida Kahlon, besoj e keni kuptuar tani. Edhe janë pikturat origjinale, është kultura meksikane. E me që na erdhi Frida deri në shtëpi më të shkoj ta shohim. Plus ishte edhe 8 Marsi javën që na kalovi, edhe Frida ishte nga femrat më inspiruese për mua të paktën, like all over the world, kur të vin idhulli, një pjesë e idhullit tënd në shtëpinë tënde. Shkon. Via Altinate, Centro Culturale Altinate San Gaetano. Arim nga ora 1 çerek sot. Tani pyetja ime është, bukën don të ndalojmë direkt te Maku, të hajmë, don të marr Makun në makinë, të hajmë kur të arrim aty? Të marrim një herë autostradën për mendimin tim, se po as ashtu, shumë zdeshëm prap Mak. Ç'a deshe? Të hajmë diçka më lehtë se hangrim keq këto 2-3 ditë. Po, ma shfryr barku e mua, po që mund të hajmë tani? I sandwichi, diçka tjetër. U, shife. U, kuajt, kuajt, njerëz, shikoni, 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 sa të bukurë. Wow, dua të bëj edhe unë këte. Klajdi, më propozovi të bëjmë. Po, sa i binte personi 100 euro o 50 euro kokë? Paka shumë siguracioni, gjanë, se normali, po hyp të një kalë, po bëjitesh. E, dhe porash. Re, mund të ndodhe tani. E ke në të zikë të gjatë. Edhe po, pas taj humba memorien e nuk e mbaj mend që jam jërë favorite youtuber. Shala humbë memorien, zemë. Dhe, që të? Qarë? Që mos të hargjosh ma lekë. Memorien thash do humbë, jo personalitetin. E di që kemi në Greqin një shprejë që thot... Ju e keni ashtu... Gjarë prej, kemi... e prita mbaroj. Tu e kemi ujë ku ndronë lëkurën, por nuk ndronë atë. E, edhe ne kemi që gjarë për i ndronë lëkurën, por nuk ndronë huqet. Barabar gjarë për ngellet, edhe unë me shopping... Me morën dhe humbjo huqi. Erdhëm të vem benzin, të vendi që njofëm e benzinën më të lirë, edhe do hajmë këtu pizza, të qëndra traktare. Se sot të ndalojmë në autogrill që janë më të shtrejnëta, të hajmë një pizza shpejt-shpejt këtu, se s'kam grën asë mëngjes, këto dit i kemi grën vetëm ushqime të këqia, i kemi prishur fare regjimin, po hajde, ishte weekendi ditë lindje stime. Sot ka edhe ditë lindje kushoja jon Klinti, kështu që i urojmë të bëjtë e 100. Edhe 100 e kusho! To you! Arritëm në Padova. E tani do shofam ku të lë makinën, se halli me qytetet e reja, kush është bori? Ja, për nuk ka qytet i madh si Milano, nuk ka gjopë. Të shofëm ku do ketë parkim. Për 10 minuta, as 10 minuta jemi aty e thot edhe për fletë gjumë. Është ora 2 drekës, është ora ime i gjumë i tani. Fjetaj dhe rrugës, thoi buri? Jo, nuk fjeti. Kam kënduar Noizi, kam kënduar Mandin, kam kënduar Dinosaur Heroes, gjitha veç gjumë se kam futur. Bukur duket Padova, një loj me mode në atje ku jemi, nuk asë e ndryshim deri tani. Është hera e parë që vi këtu, nuk e intereson fare, oke, I know, po ju le. E gjetëm, ishte një gjytur me makinën, po shikoni sa njerës kam brapa meja, shpresoj këta të kem baruar. Jo lo kjero, pos di me lo mi, ke no e kodë. Kemi hyrë, po nuk ju pëj video që është plot me njerë dhe se nuk duhet të dresim. Shikoni mamja. Ja edhe stili meksikan, nga naveshjes, ngjyra, produkte për në flok, lule. E gjitha kjo shumë e bukur, shikoni që mix i matchi pa parë. Fantastike, wow. Frida ime që ka vojtur shumë në jetë. Kjo ishte shkurtër, dihet. Sa i madhe do ishte? A, ka të blenë një gjera. Edhe ja, ma blevi edhe librin burim. Ishte vërtet shumë e bukur, blevëm si o tha
thashe librin 35 euro, po më tha buri ke ditë lindje me. E nuk kam shumë kënaqësi në jetë. Njerëz, librat janë një nga ato. Tani do shohim ndonjë kafe dhe në shtëpi kemi lushën. Ço për shtypje të aty? Mostra. Frida ishte një nga ato femrat të Meksikës që kanë inspiruar shumë e vazhdojnë inspirojnë akoma sot. Nga të shkojmë? Ishte martuar me Diego Rivera, që ishte edhe ai artist, ishte edhe ai piktor. Ajo që bënte ndryshën nga të tjerët Frida është që pikturonte shumë veten e vet, sepse thoshte që unë veten time njoh edhe ata pikturoj, se ata njoh më mirë se çdo gjë tjetër. Si tha edhe vet, nuk pikturonte ëndrat, nuk pikturonte gjën e bukur, po pikturonte dhimbjen e jetës të saj. Prandaj është më e famshme, një nga gjërat më të famshme që ka bërë është edhe një pikturë me abortin, kur e shikoni thjesht të krijon dhimbje brenda në shpirt, të transmeton dhimbjen. Kështu që portreta ata sajt ishin realistike, surrealistike. Ekziston një film që unë ja këshilloj ta shikoni, që është shumë e bukur edhe tregon të gjitha pjesët e jetës së saj me detaje, gjërat që ka kaluar. Ja ta shikojmë pak flamurin këtu. Mirë pra, shumë faleminderit. Faleminderit. Përshëndet nga Padova, gelateria më e mirë e Padovës, është shqiptare. Tash Gjani. Takoam këtu shipet tona te gelateria Gjani në Padova. Shikoni çfarë bëhet mbrapa meje. Shikojeni radhën mbrapa nesh. Not sponsor Drastisi, biles na tha që janë vlerësuar si një nga 10 gelaterit më të mira të Italisë, kështu që po erdhët në Padova te Gjani. Do shkoni te kapoja te Gjani. Çfarë emocione na falni sa herë që na ndaloni, domethënë erdhëm në Padova, që nuk kemi asnjë rri, edhe vetëm të hajmë një krepa edhe na dolën që njerëzit aty ishin patriota, na njihnin, u ulën, folëm, u kënaqëm, kaluam kaq bukur e më falni pafund emocione sa herë që ndodh kjo gjë. Jam mirënjohëse për të gjithë këtë dashuri që marr. Kudo që shkojmë, që marrëm. Kështu që faleminderit të gjithë ju që na ndaloni, na flisni. Kjo është kënaqësia e punës tonë. T'ju njohëm juve, të shohim që jeni njerëz real, nuk jeni vetëm numra aty. Kështu që faleminderit. Ky është dyqani im. Po të kisha lek gjithë shtëpinë do e bëja me këto produkte. Të shikoni, këtu keni edhe majmunin tim ja. Është marka Seleti. I dua të gjitha. Po edhe atë majmunin e shkretë mora me pikat e supermarketit. Ky është realiteti i hidhur njerëz. Okej. Tani të gjithë, edhe unë edhe ju, keni 200 euro, 250 harxhoni për një llamp. Po e ka edhe dua t'i harxoj është diçka ndryshe. Unë nuk dua t'i harxoj 250 euro për llamp. Le të shan të përdorur Louis Vuitton me ato lekuna. Në makinë ku e futem me librin? Lërin prapa librin, ç'ma jep. Sa ka vajtur ora e burr? Tu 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 ru ru. Ikëm zhdi, të këthem natë. Më vjen keq për qengën time. Te që mami takat e do të hap dehen tani të danës direk. Kishim lën edhe ujtin aty. Edhe cep në base edhe mund të më pyesni për këte që kam të veshur sot. Po nuk e di nuk e kam marrë, do me them që nuk i keni parë të gjitha vlogjet. Kjo është marrë në të përdorurat. Ja, në mëngjesja hoqa këta 10 euro e kam marrë. Oh, jam e lodhur. Dua të heq në gjithë të gjanë nga surati im. E kam këtu që në mëngjes, nuk e duroj do të me. Shuqyr zotit, e kam patur Klajdi në shpi këto javë, kam edhe këte javë në shpi, më duke të javë në tjetër, edhe oh, kam rem pak në qetësi këto kohë. Plus po mendoj të blej një air fryer. Nuk e di as nga gjërat që dua të provoj. Ne jemi edhe dy veta, kështu që air fryer na del edhe na stradel për të gatuar për dy veta. Më jepni një dy mendime, më shkruani në komente se po e mora do marr këtë javë. E kam vendosur, duhet të ta bëj këtë gjë, se e le të kaloj edhe harojmë pastaj. Më rekomandoni, më sugjeroni markat më të mira, apo çfarë të kem kujdes, apo çfarë duhet vere. Të gjitha këshillat janë të mërpritura. Bëra play. Bëra play. Hajde bëjmë mbyllje. Njerëz se erdhi mbyllje. E çfarë tjetër mbyllje? Ose keni imagjinuar akoma nuk e di domethënë. Në çdo ditë lindje po i njëjti muhabete. Emrama gjithve. Jo, është mbyllje, çfarë mirë emrama. A po. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer kjo video. Hola. Hola. Nuk dëmë të lëmë video. Hola. Edhe ne? Nuk e piva. E piva. Nuk e piva, nuk e di, po flas keq apo po flas mirë. O dhe ne do shikemi si gjithmonë te video e radhës.
edhe qërë të doni. Mua! Si ishte ajo kënga? Cila? Ajo kënga me vale. I dhe vale. Jo, ajo tjetra kosovare. Ajde shoto, mashallah, fluturo me kra. Luj, shoto, luj. Si ashtë pastaj?